Bourgogne, qui compte 40 communes. 40 villages. Oui. Brillant comme une perle, c'est Clochemère, son vin qui flatte le palais, fait chanter le cœur du Beaujolais. Mirëmbrëma. Shumë amatorë të verave kanë dëgjuar për një pije franceze tejet të njohur, një pije franceze tejet të veçantë gjithashtu, për faktin se ajo ka data precize të konsumimit të shitjes, madje edhe të pirjes së saj. Fjala është për atë verë franceze e cila del në treg me një ritual të veçantë dhe konsumohet pas javës së tretë ose të enjtes së tretë të çdo nëntori të çdo viti. Por kjo verë franceze nuk është e rëndësishme vetëm për këtë. Ajo ka një ritual të saj, madje ka dhe një gjeografi të sajën të miqve të saj në mbar botën. Këtë herë, ajo ka dhe një veçanësi shqiptare, jo vetëm sepse ajo po hyn me ritualin e saj në tregun shqiptar, po ajo ka bërë këtë vit një prodhim teje të veçantë me rastin e 100 vjetorit të shtetit shqiptar, duke prodhuar një shishe vetëm me etiketën e 100 vjetorit të pavarësisë së shtetit shqiptar. Pikrisht me rastin e këtij rituali që ka mbritur dhe në Shqipëri, ashtu si në mbar vende të botës, pra me ritualin e mbritjes në Tiranë, edhe në qytete tjera të Shqipërisë, të Beaujolais së re, zonë e ndaluar ka shkuar pikrisht atje ku prodhohet kjo verë që këtë herë do të ketë etiketën e 100 vjetorit të shtetit shqiptar. Ne kemi shkuar me kamerën tonë pra në zonën e Beaujolais, një zonë mjaft e njohur e gjendur midis një qyteti të madh si Lioni, midis kufirit francez pranë Gjenevës dhe nën lartësitë e Malit të Bardhë. Ne kemi qenë atje për të kuptuar më mirë jo vetëm kulturën e prodhimit të verës, por dhe lidhjen e saj me turizmin, për të kuptuar se si në një vend tradicional të verave siç është Franca, turizmi i shërben verës dhe vera anasjellta si shërben turizmit. Ne kemi takuar enolog të cilët shpjegojnë për kamerat tona se si duhet shijuar në tryezat tona, në jetën tonë të përditshme, një verë e rrallë franceze. Ne kemi takuar gjithashtu edhe pronar hotelesh të shtrenjta, të cilët vetë prodhimin dhe konsumimin e verës e kanë vënë në qendër të veprimtarisë të tyre. Ne kemi takuar gjithashtu kryetar bashkisht të lokaliteteve të vogla që kanë ditur të japin jetë qytetit të tyre mes përdorimit dhe prodhimit të verës. Të gjitha këto detaje të këtij udhëtimi disa ditor në këtë krahin të Francës, do të keni mundësinë të ndiqni tani në dokumentarin ton në Beaujolais, vendin e gurëve të art. Le ta shohim. Këta njerëz që janë mbledhur këtu për të trokitur një gotë, janë i tharë të një vere të veçantë që i serviret publikut të enjten e tretë të çdo nëntori dhe që pihet deri në javët e para të vitit pasardhës. Është një vere veçantë. Në Francë njihet si Beaujolais Nouveau.
Boxheleja e re, e cila t'u bën mish në mbar botën, ka mbledhur këtë radhë njerëz edhe në Tiranë. Edhe kryeqyteti shqiptar ka hyrë në hartën e atyre pikave të globit, ku vera e kuqe sapo mbërritur shijohet nga admiruesit e saj. Donc notre idée tout simplement c'était de participer à cette joie avec vous. D'abord la fête, la joie, les amis. Madje përmes një rituali të veçantë, ajo bën miq edhe në mbar kontinentet. Miqtë e saj të parë po kurorzohen edhe në Shqipëri. Në fillim, është formula e betimit. Askush nga miqtë e betuar të Boxheles nuk mund t'i shpëtoj kthimit të një kupe të veçantë tradicionale me fund. Por këtë herë, ceremonia që zhvillohet në kryeqytetin e Shqipërisë është disim më e veçantë. Sepse për herë të parë një prodhim i Boxheles së re ka mbërritur këtu nga vitikultori Stefan Dypere, e bërë veçanërisht për përvjetorin e 100 të shtetit shqiptar. Prandaj ceremonia ka këto përmasa. Prandaj rrethi i shijuesve të verës së njohur franceze këtë herë është edhe më i madh. Pikërisht për të njohur më mirë këtë verë të veçantë, ne jemi zhvendosur në një udhëtim disa ditorë në Francë, në zonën e Boxheles, afro 40 kilometra në veri të kryeqytetit të madh të Lyonit. Kjo zonë me pejsazhe tipike dhe me vreshta të pafundme, përpos pejsazheve të saj, është e njohur në mbar botën edhe për verën e saj të famshme. Në vreshtat që shtrihen deri në kufijtë e përhumbjes së vështrimit, rritet një lloj i veçantë rushi i zi, varieteti Gamay. Pikërisht prej lëngut të tij del edhe prodhimi i Boxheles së re. I kësaj vere çmimin e së cilës mund ta përballojë gjithkush, por freskinë e së cilës pak kush mund ta përsërisë. Jemi në fshatin UE, që bën pjesë prej më shumë se një dekade në rrethin e ngushtë që mbajnë titullin fshatrat më të bukur të Francës. Pikërisht në këto kodra është prodhuar edhe vera që ne pam në ceremoninë e Tiranës dhe që mban etiketën e 100 vjetorit të shtetit shqiptar. Në fermën e Stefan Dypere janë në ditët e vjeljes së rushit. Rreth 20 punëtor me një art të veçantë kujdesen të përzgjedhin pistakët më të mirë në një pronë që shtrihet në 18 hektar. Këta punëtor vinë nga të 4 anët e Francës, por ka prej tyre i tharësit të vreshtarisë, po ashtu edhe të punëve sezonale, që mbërrim për vit këtu nga Britania, nga vendet e Afrikës, e nga ato të ishtlindjes komuniste. Puna e tyre është tejet e rëndësishme për cilësinë e verës së ardhshme. Duhet përzgjedhur çdo kokë rushi. Duhen shmangur ato me sëmundje apo ato të thara nga breshri i dimrit.
Por pavarësisht se kultura e verës e mban gjallë ekonominë e kësaj zone, kontrolli mbi prodhuesit e saj është tepër i rreptë. Helikopterët e xhandarmerisë në ditët e vjeljeve janë përdit në qiell për të vigjiluar që askush më shumë se sa numri i punëtorëve të deklaruar dhe me sigurime të paguara mos marri pjesë në vjelje. Mes këtyre shtrëngesave, të papriturave të motit dhe punës artizanale të vjelësve, e ka përgatitur prodhimin e tij edhe Stefan Dypere, ky vitikultor prej 4 brezash, që pati idenë e krijimit të një vere për 100 vjetorin e shtetit shqiptar. Një traditë që trashëgohet brez pas brezi. Moi, mon exploitation, j'exploite à l'heure actuelle un peu plus de 18 hectares, donc en appellation Beaujolais. Je produis, on va dire, du Beaujolais, alors majeure partie Beaujolais rouge, Beaujolais blanc un tout petit peu, et un petit peu de Beaujolais rosé, et un petit peu aussi de crémant de Bourgogne. Donc voilà. Donc on est viticulteur de père en fils depuis au moins 3 voire 4 générations. Donc j'ai mon père, mon grand-père, et j'ai un petit garçon de 3 ans et demi. Alors je sais pas s'il va faire viticulteur, mais bon, on verra. Donc voilà. Ouais, donc là c'est le fameux Gamay noir à jus blanc, donc le seul cépage autorisé pour faire le Beaujolais rouge et le Beaujolais rosé. Donc en fait sa particularité c'est que c'est un raisin rouge, mais quand on presse, on s'aperçoit que le jus, voilà, est complètement blanc. Voilà. Donc c'est pour ça qu'on fait fermenter le raisin complet dans la cuve pour extraire la couleur qui apportera la couleur rouge au Beaujolais. L'Albanie, ça va être le 18 novembre et la sortie officielle du Beaujolais nouveau, c'est le 15 novembre. Donc en fait, en Albanie, je vais expédier donc, du Beaujolais nouveau bien fruité pour faire découvrir et goûter aux Albanais. Ndërkohë që vjelësit e rrushit largohen, produkti i tyre shkon në zemër të fshatit Uë, aty ku ai do të kthehet në gjakun e Krishtit. Prodhimi i verës e ka ringjallur këtë fshat të bukur që ruan ende një hije të vjetër mesjetare. Shumë të larguar janë kthyer të banojnë këtu, megjithëse punojnë 40 kilometra më larg në qytetin e njohur të Lyonit. Fshatin e tij e tregon me krenari kryetari i bashkisë, Antoine Dypere. Bonjour. Bonjour. Et bienvenue à Rouen. Merci, enchanté. Voilà. Vous nous dirigez maintenant, hein? Eh bien, on va faire un petit tour de notre village. Hein? Donc ici, on est à Rouen. On est au cœur de la région du Beaujolais des Pierres Dorées, une région du sud de la Bourgogne, qui compte 40 communes. 40 villages, oui. Donc Rouen en est le centre. Hein? C'est des villages de caractère qui sont petits villages parce qu'il faut qu'ils aient tous moins de 2000 habitants, qui aient un patrimoine classé, un patrimoine préservé et aussi une vie de village. Il ne faut pas des villages morts qui... Voilà. Ky fshat ruan titullin e njërit prej 650 fshatrave më të bukur të Francës. Jo vetëm për vlerat e tij turistike, por për arkitekturën dhe fasadën e tij të veçantë, që janë gdhendur me një gur të rrallë në ngjyrë ari. Në fakt e gjithë kjo zonë e Beaujolais, fare pranë kufirit me Zvicrën dhe Lyonin, quhet krajina e gurëve të artë. Brez pas brezi, shtëpit janë ndërtuar me këtë lloj guri që jep atyre një rrezatim të verdhë. E megjithëse kostot e këtij lloji ndërtimi janë rritur shumë në erën moderne, në rrugët e Uës, tradita ruhet. Kudo që të hedhësh syt, ndeshesh me këta mure të praruar, që duket sikur ruajnë një përbetim të ardhur nga mesjeta. Udhëtimi ynë në shoqërinë e kryetarit të bashkisë vazhdon në një prej pikave më të bukura të fshatit.
E veçanta e tyre është se ato janë rindërtuar e restauruar me kontributet e banorëve lokal, në mënyrë që zona të mos vazhdonte të braktisej. Që ajo të rigjallërohej nëse përmbushte të gjitha kriteret për të klasifikuar si një nga fshatrat më të bukur të Francës. Dhe Antoine në hap derën e një prej monumenteve që e kanë bërë të mundur këtë. Voilà, vous pouvez venir. Është kulla më e lartë e fshatit, ngritur që në fillim të viteve 1000 nga zotërinë që sundonin atëherë krahinën. De toute façon, ça va jusqu'en haut. Kamaja e saj, pamja është fantastike. Në një ditë të kthjellët, mund të shijohen hapësirat e pamata të Beaujolais. Syri mund të rrok një horizont që shtrihet midis qytetit të Lyonit dhe malit të bardhë, midis lumenjve Son dhe Garon. Kjo zonë është e njohur në mbar botën për 12 llojrat e famshme të verave që prodhon. Një pjesë e tyre janë vera që pihen të vjetëruara dhe kalojnë procesin e stagionimit, por Beaujolais është e njohur më shumë sidomos nga 2 prej tyre. Verat e reja që pihen të pastagionuara dhe që tashmë njihen me emrin Beaujolais Nouveau. Në fermën e personazhit ton, Stéphane Duperret, prodhohen të gjitha këto lloje, dhe natyrisht Beaujolais e re. Nga breshtat ku vjelësit mblidhnin rushin e seleksionuar me kujdes, ai vjen në qendër të fshatit, në pikën e fermentimit dhe të shndërrimit të tij në verë. Këtu zhvillohet edhe procesi më i vështirë. Me që ky dimër ka qenë i keq, me ngrica dhe breshër, një pjesë e prodhimit është dëmtuar. Rregulli bazë i vitikultorëve është që asgjë nga prodhimi i dëmtuar të mos kalojë për fermentim. Është rregulli bazë për të pasur një verë cilësore. Là, on amène les raisins à la cave et on va procéder à l'égrappage, c'est-à-dire on va séparer les grains, voilà, pour enlever la partie verte avec cet appareil là-bas. Voilà, en fait on va garder que les graines et on va enlever ça. Voilà. Donc voilà, ça passe dans la machine en haut. Ensuite, ici, il y a un rouleau qui tourne. Voilà, on voit tomber ici les graines. Voilà, et les déchets verts. Et ensuite, les déchets. Voilà. Et là, vous avez tout ce qui est malsain à mettre dans une cuve, c'est-à-dire les graines pourries, les pépins, les graines, voilà, les graines totalement abîmées comme ça. Voilà. Donc,
Ça, après, on va livrer ça à une distillerie qui va distiller pour faire de l'alcool pharmaceutique ou industriel, voilà, ou à la rigueur de l'eau de vie, le fameux Marc Bourgogne. Voilà. Por përpos kontrollit të cilësisë së rushit, që të lejon të mbash mbi shishe emërtimet e Beaujolais, edhe rregullat e tjera të prodhimit që ruajnë markën e Beaujolais së re, janë të forta. En Beaujolais, on produit sur 1 hectare de vigne, on a le droit de produire 52 hectolitres à l'hectare, 5200 litres. Sur ces 5200 litres, on en a une partie en primeur et une partie en vanguarde. Ça change un petit peu tous les ans, on va dire entre 27 hectolitres ou 30 hectolitres de Beaujolais nouveau. Voilà. Ça, c'est une autre législation. Voilà. On a le droit de produire sur 1 hectare 3000 litres de Beaujolais vendus sous l'appellation Beaujolais nouveau. Donc le vin qui est bu le 3e jeudi de novembre. Voilà. Voilà. Et le restant en vanguarde. Voilà. Alors le vin de garde, ce qu'on appelle communément les reclassements, on n'a pas le droit de les mettre à la commercialisation avant le mois de décembre. Voilà. Në këtë vend të kultit të verës, nuk janë të rregulluara vetëm ligjet e prodhimit. Në Beaujolais, gjithçka që ka të bëjë me të është shndërruar në art. Madje edhe mënyra e shijimit apo ajo e pranimit në rrethet e miqve që e shijojnë atë. Ata kanë krijuar shoqata të ndryshme si shokët e Beaujolais, të cilët janë të përhapura në shumë vende të botës dhe me ceremoni shumë të veçanta pranojnë çdo vit antar të rinj. Pikërisht në një prej këtyre ceremonive kemi asistuar edhe ne. Jemi në Chateau Bellevue, e cila dikur I ka takuar të famshmave vëllezër Lumière, shpikësve të kinemas. Natyrisht që familja që e posedon sot këtë kështjell ka vreshtat e saj dhe prodhon edhe verën e saj. Por, përpos prodhimit dhe turizmit, ata e hapin kështjellën e tyre edhe për aktivitetet e shokëve të Beaujolais. Shokët e Beaujolais, si ata që pam të kurorzohen në Tiranë, është një shoqëri mishe përhapur në të gjithë botën, që bëm propagandimin dhe njohjen e kësaj vere. Ashtu siç e tregon edhe kjo hartë e hapur në këtë ceremoni që zhvillohet në kështjellën e Bellevue, grupimet e miqve të Beaujolais kanë vajtur mjaft larg në bregun lindor të kontinentit aziatik, në qytetet e mëdha kineze që bashkë me rritjen galopante ekonomike, po prodhojnë edhe magjinë e lëngut të kuq. Sepse në ceremoninë që zhvillohet sot në kështjellën Bellevue, asiston dhe një grup turistësh kinez të ardhur enkas nga Pekini. Ndërsa këta janë miqtë e vjetër të Beaujolais, që po bëhen gati për pranimin e gjirin e tyre të miqve të rinj. Surprizë. Midis atyre që do të bëhen miq të rinj të Beaujolais, është edhe një turist kinez. Madje ai është një importues I madh I kësaj vere nga Kina. Edhe Jan Yuntao I nënshtrohet të njëjtit ritual të pranimit si ai që u zhvillua në Tiranë. Vous êtes né le 8 août 1964. Et vous êtes entré à l'université Sichuan. Pas betimit, edhe një etape detyruar. Kthimi me fund I një tasi të tërë me Beaujolais. Igloo.
Beaujolais. 我非常有幸的告诉您，您成为了这个组织的一员。Thank you. Edhe mbas këtij abuzimi të ëmbël me alkol, Jan Yun Tao mund të ketë edhe dëshminë se ka hyrë në familjen e madhe të miqve të Beaujolais. I gjithë ky ritual sa antik ka edhe qëllimin e tij komercial. Se fal emrit që I ka dhënë vera e saj dhe fal peizazhit të mrekullueshëm, zona e Beaujolais është bërë edhe një destinacion I njohur turistik. Madje edhe me hotele luksi. Njëri prej tyre është dhe Chateau Bagnol, një kështjellë e shekullit të 13 e konsideruar edhe si një nga hotelet më të mira kështjella në botë që ka pritur shpesh shefat e shteteve perëndimore. Fal peizazhit edhe verës, ajo është shndërruar në një destinacion të veçantë, ku edhe biznesi I turizmit sillet rreth verës. Për të na treguar këtë, na shoqëron në ambientet luksoze të këtij hoteli kështjell një nga menaxherët e tij. Natyrisht, prezantimi I parë është me sallën e vjetër, ku dikur fermentohej rushi. Nous allons nous rendre au cuvage, sur votre gauche, qui est donc l'ancienne salle de presse du château, mais qui aujourd'hui est un lieu de réception, qui accueille donc pour les mariages. Donc nous rentrons au cuvage. Donc c'est un lieu qui date du XVIIe siècle, qui donc accueille pour des réceptions de mariage. Nous pouvons accueillir environ 200 personnes dans cette salle. Vous avez ici une pièce très importante, un pressoir qui date du XVIe siècle, celui-ci. Ashtu si kudo përgjatë Beaujolais, këto mjete antike të përpunimit të verës ruhen dhe ekspozohen me krenari. Voilà, oui, oui, bien sûr, on utilise cette cheminée pour faire rôtir les viandes. Voilà. Et sous cette pièce, nous avons la salle des tonneaux, qui est notamment utilisée pour des dégustations de vin, des apéritifs. Donc voici la salle des tonneaux. Qui donne un accès direct aux douves en fait, par ici. Voilà, donc en ces lieux, nous organisons des apéritifs pour les groupes qui souhaitent manger au cuvage. Voilà, donc on peut commencer le début de la soirée ici, avec la dégustation de vin, et ensuite prendre le repas au cuvage directement. Nëse vera e shoqëruar nga ushqimi gastronomik shijohet poshtë, çmimet e përballueshme jo nga gjithkush janë për dhoma të lartë. Et les prix, ça varie de... Alors, le premier prix des chambres est de 500 € en basse saison, jusqu'à 1190 € pour l'appartement Les Dirhams. Dhe gjitha kjo, edhe sepse jemi në zemër të Beaujolais. Aujourd'hui, le Château de Bagnol est un hôtel donc, de luxe dans la région, donc un établissement très connu et reconnu dans la région. Voilà, nous sommes au cœur du Beaujolais, donc une destination très accueillante, avec des paysages merveilleux, comme vous pouvez voir la vue depuis le Château de Bagnol. Voilà, c'est une destination très recherchée et très accueillante.
C'est vrai que oui, les personnes sont très intéressées au vin, à la production de vin, vignoble. Nous sommes en plein cœur du Beaujolais, donc une région très propice à la production de vin. Donc oui, les personnes recherchent beaucoup cela, savoir comment on produit le vin, comment on le travaille. Donc c'est vrai que le château de Bagnoles est situé au cœur de cela. Donc c'est vrai que les personnes recherchent beaucoup à connaître et savoir cette petite science, j'allais dire. Voilà. Por kjo shkencë e prodhimit dhe shijimit të verës nuk do t'ishte kaq perfekte nëse do të mungonte historia e tradita e krijimit të saj. Madje, rivlerësimi i kësaj tradite për nevojat e sotme turistike. Vende si ky, kur dikur në kohët e mesjetës ishin vendosur vreshtat e dikurshme, ruhen dhe restaurohen me fanatizëm në zonën e Beaujolais. Monopatet të ngushta janë hapur në përpyll në mënyrë që kureshtarët të shikojnë kushtet e prodhimit të verës qindra vite më parë. Në to, bëjnë pjesë edhe të famshmet shtëpiza prej gurit të quajtura kadol. Ce cadol que vous voyez aujourd'hui, c'était l'abri de l'ouvrier ou du patron qui s'occupait de la vigne, car ici c'était tout en vigne, derrière ces murs c'était des terrasses, hein, parce que les pentes, les coteaux étaient bien, pas faciles à travailler avec des animaux, donc on faisait des terrasses et on les cultivait à la main. Donc ces cadoles étaient l'abri, car les gens ne rentraient pas à midi chez eux, ou quand il pleuvait, ça leur servait d'abri. Voilà, c'est... Alors, cette cadole a été restaurée par une association du village qui s'appelle Patrimoine et Tradition. Ils ont donné de leur temps, et puis, ainsi que tous les murs, si nous faisions le circuit, il y a des murs, des escaliers qui ont été restaurés par cette association, avec l'aide des Brigades Vertes, qui est une association qui s'occupe de réinsertion, et une école de jeunes, une maison familiale, voilà, qui viennent apprendre le métier de la pierre. Turizmi në këtë zonë me pejsazhe të mrekullueshme dhe vera që prodhohet këtu janë të lidhura ngushtë bashkë edhe përmes marketingut. Sepse siç na shpjegon presidenti i verave të Bruis, Michel Trichard, prodhuesit francez e kanë të ndaluar me ligj të reklamojnë produktet alkolike. Pikërisht për këtë, ata flasin me egzaltim për pejsazhin dhe natyrën e vendit ku ajo prodhohet. Alors, vous savez que nous, en France, on a des contraintes de loi qui nous obligent à parler de nos paysages avant de parler de nos vins. Malheureusement, on a une loi qui interdit pour l'alcoolisme, qui interdit de parler du vin, ou tout du moins d'une certaine façon. Donc, c'est pour ça qu'on met en valeur nos paysages. Et nos paysages nous permettent justement d'amener des gens et de faire découvrir nos vins, qui sont des vins, il faut le dire, qui ne ressemblent à aucun vin dans le monde. On est pratiquement la seule région viticole à avoir un cépage qui est le cépage Gamay, hein, qui a été planté par les Romains à l'origine, et qui est vraiment un cépage qu'on ne retrouve quasiment pas dans quelques pays que ce soit. Et c'est un cépage qui est complètement adapté à nos sols. On a des sols pauvres, granitiques, acides, qui donnent des vins friands, plaisants, peu alcoolisés, c'est important. Des vins faciles à associer à tout ce qui est cuisine moderne, on va dire, contemporaine. Por këto vera të rralla të Beaujolais, edhe kur janë vera të vjetra, apo vera që ruhen, nuk e kalojnë kur famën e Beaujolais së re. Verës që pihet e freskët të njëjtën e tretë të nëntorit të çdo viti. Megjithse për shumë kënd Beaujolais Nouveau është më shumë një produkt marketingu që në të vërtet ka pasur vite më parë shumë sukses, por që tani I ka lënë në hije verat e vërteta të kësaj zone që kanë vështirësi të gjejnë treg.
Ah, vous savez, dans tout produit médiatique, il y a des cycles hein, qui se font. On est parti, c'est vrai que le Beaujolais nouveau nous a permis de vendre des vins qui étaient dans la vallée, hein, dans la vallée du Beaujolais, et ça a permis de mettre en avant ce produit. Et puis, au fil du temps, il y a un peu une lassitude quand même quelque part, parce que c'est normal. Et puis, il y a eu un phénomène aussi, c'est que on a un petit peu trop parlé du Beaujolais nouveau et on a un petit peu occulté tout ce qui était cru, quoi. Et les crus, c'était quand même la base à l'origine, le berceau de l'appellation, quoi. Et aujourd'hui, il y a un espèce de petit retour, quoi, on va dire. Për t'i bërë ballë kësaj lënie në hije apo mos përballimit të konkurrencës nga shumë vitikultorë, është praktikuar një metodë tjetër. Ata bëhen bashkë rreth një fjale që ende tingëllon çuditshëm në veshët e shqiptarëve, për të krijuar kooperativa të përbashkëta. Këtu e ka selin njëra prej tyre, kryetari i së cilës është Michel Trichard. Këtu të gjithë prodhuesit e bruis i ekspozojnë, i shesin me pakicë dhe kontaktojnë me grosistët për të quar në treg prodhimet e tyre. E natyrisht në këtë traditë nuk mund t'i shmangesh edhe degustimit të verave të brisë. Zgjedhja dhe prodhimi i produkteve të kësaj kooperative janë të shumta. Një lloj tjetër bashkësie për të shitur, promovuar dhe ftuar turistët të shijojnë lëngun e veçantë të Rushit Game, është krijuar edhe në një fshat të veçantë si ky. Përveç për verën e saj, Clos de Merle është e njohur në historinë e Francës nga një roman i viteve 30 i autorit Gabriel Chevalier. Historia është e thjeshtë. Ngritja e një vendi urinimi si ky këtu ndau në konflikt gjithë fshatin, madje edhe priftin me kryetarin e bashkisë. Tani, edhe kjo histori e së shkuarës është shndërruar në atraksion turistik. Të gjithë prodhuesit e Beaujolais të këtij fshati janë tubuar prej vitesh së bashku për të nxitur dhe promovuar verën e tyre. Ata kanë ngritur këtë kantinë të vogël ku gjithkush mund të provojë Beaujolais që prodhohet në Clos de Merle. Por jo vetëm kaq. Për këtë qëllim ata shfrytëzojnë edhe të vetmen histori që fshatin e tyre të vogël e bëri teje të njohur, atë të ngritjes së pikës së urinimit. L'inauguration, là, le grand tableau qui représente l'inauguration de la pissotière de Clochemerle. Voilà. Ky roman i Gabriel Chevalis, që tregon se si u ndan në pozita lufte moralistët që nuk e donin një shurtore në qendër të fshatit me modernistët që përkranin anën utilitare të saj, sot është një atraksion tërheqës për turizmin e verës. E gjithë kjo histori po shfrytëzohet sot nga shoqata e prodhuesve të Clos de Merles. Alors de là, quand le village, il y a eu l'histoire de Clochemerle, les vignerons en 1956 ont eu l'idée d'ouvrir une cave qui s'appellerait la cave de Clochemerle. Alors depuis 1956, tous les vignerons du village participent à ce caveau et depuis 1956, tous les tourismes peuvent venir, c'est ouvert tous les jours, 7 jours sur 7. Et le vin est sélectionné par les vignerons du village et ce sont des vins des vignerons du village. Alors chaque année, on fait une dégustation avec des jurys pour sélectionner le vin, aussi bien rouge, blanc que rosé. Mais c'est principalement le rouge. Et ce vin est servi toute l'année à la cave de Clochemerle. Alors là, je vais passer la parole au président de la confrérie et il va vous expliquer pourquoi on a cette tenue. Alors, on a la tenue du vigneron dimanché, style 1930. Alors, on a le tablier du vigneron et la chemise blanche, le chapeau et la tasse pour goûter le vin aussi. Et de plus, la médaille qui nous fait qu'on est vigneron de Clochemerle. Voilà. Alors, cette confrérie a pour gloire de faire la gloire du Beaujolais, si vous voulez. On est là pour présenter le Beaujolais en France et dans le monde. Oui. Alors, on présente le Beaujolais, on fait des dégustations à Paris, à Lyon, on est là et on chante des chansons en même temps. Voilà. Et c'est ça vos principales activités, donc
Non, ça, nous, on est tous vignerons chez nous. Oui. Et en plus, on est bénévole pour le Beaujolais, pour le Clochemerle, pour faire la publicité du Beaujolais. Brillant comme une perle, c'est Clochemerle, c'est Clochemerle. Son vin qui flatte le palais fait chanter le cœur du Beaujolais. C'est mon festival des fers, sonnaire l'accueil de ses relais. Le verre en main siffle beau merle, c'est Clochemerle, c'est Clochemerle. Au passant, je te dis sans embâge, si tu veux oublier tes soucis, viens nous voir après le point surage. Rendez-vous près des crues et des puits, et servi par nos belles jeunesses, tout en mon cœur. Në vendin e verave nuk ka si mos të ketë edhe një muze për to. Këtë e ka bërë vitikultori Jean-Jacques Per, i cili është edhe një njohës i mirë i verës që e përcjell mjeshtërinë e tij edhe tek vizitorët. Ai ka mbledhur këtë pasdite në kavën e vet disa prej përfaqësuesve të organizatës së fshatrave më të bukur në Francë, të cilëve ju jep mësimet të vërteta prej sommelieri, duke nisur me këshillat si duhet njohur një verë në restorant. Ça ne connaît pas tout de suite. Un vin blanc sec, quand il est pâle, il est, on va dire hors pâle, il est jaune. Le premier, c'est la première impression que ça va vous laisser, la première impression olfactive. Alors vous avez deux solutions, ou c'est agréable ou c'est désagréable. En général, c'est ça. Dites-moi, c'est agréable. Ça me rassure. Voilà. Le premier nez, c'est ça, c'est pour voir la franchise du vin. Si le premier nez est agréable, on fait un deuxième nez, on va aérer le vin, on va l'ouvrir. Pour tous les vins, vous faites ça, le vin, ça voilà, vous avez les vins. Peut-être un deuxième nez, aérez-le bien. Moins piquant, moins acide, moins piquant, je dirais. Alors, un nez différent, oui, tout à fait. Moins acide. Alors, le premier nez vous donne comment dire. Alors, l'acidité, c'est difficile à déterminer le nez. Ça sera plutôt la bouche, mais le premier nez, oui, peut apporter des arômes d'alcool, des arômes comme ça. Le deuxième nez va peut-être apporter des arômes du vin. Des fruits. Les fruits, exactement. Alors, quels fruits? Le vin ne sent jamais le raisin. C'est fait avec du raisin, rassurez-vous. Le vin ne sent jamais le raisin, pourquoi? Parce que le raisin, quand il a fermenté, il perd complètement son goût de départ, ses arômes de raisin. Ça se transforme en arôme de fruits. Alors, je vous écoute là. Vanille. Vin jamais vanille. La pêche, les fruits, en général, il ne faut pas vous tromper sur un vin blanc. Oui, très bien. Oui, quand elles sont bien. Mais il faut oser. Dhe në kavën e Jean-Jacques Per, procesi i provimit të verave të tjera vazhdon. Ajo është gjithnjë plot me vizitorë, amatorë të verave që kanë ardhur si turist në këto anë, apo thjesht turist që nuk duan të humbasin një prej atraksioneve të zonës, shijimin e verave të saj. Në fshatin ku qem në fillim, në U, ku është prodhuar vera me etiketën e 100 vjetorit të shtetit shqiptar, pasditja që qëllon nuk është një pasdite e zakonshme. Një grumbull kryebashkiakësh dhe punonjësish të bashkive të fshatrave të krajinës së Gurëve të Artë janë mbledhur në U për të celebruar ditën e artizanatit. Vetë kryetari i bashkisë Antoine Duperre, që është edhe një muzikant i mirë, ashtu sikurse me ne, është i gatshëm të bëjë sërish kujdën e fshatit të tij me fasada të arta. Por Antoine Duperre nuk mund t'i lërë të ftuarit e tij edhe pa shijuar pavionin e ruajtjes së organove mekanike të shekullit të 17. Në këtë fshat të vogël i cili po ripopullohet në vitet e fundit, çdo rast është i mirë për të tërhequr vëmendjen.
Vetëm disa metra më larg prej këtej, vjelësit e Rushit që takuam në fillim, sapo kanë mbyllur ditën e tyre të punës. Në darkën e tyre të thjesht, të servirur nga i zoti i shtëpisë, pihet vera e sapo prodhuar nga Rushi Game, i famshmi rush i Beaujolais së re. Ndërsa në kuzhinë njerëzit e shtëpisë vazhdojnë të gatuajnë për punëtorët, mbi kodrat e Beaujolais ka rënë muzgu. Muzgu, i një dite që mbyllet me lutjet për një të nesërme me fat. Një fat, nga i cili varet shumë edhe prodhimi i ri i verës së këtij viti. Ky pra ishte dokumentari Beaujolais, vendi i gurëve të artë, në të cilin kamera e zonë ndaluar ishte zhvendosur në krahinën franceze të Beaujolais për të kuptuar se ç'lidhje kishte kjo krahin me prodhimin e verave. Kjo krahin e njohur në mbar botën që tani me prodhimet e saj do të jetë prezente edhe në Shqipëri. Madje do të jetë në Shqipëri me një iniciativë teje të veçantë me prodhimin e një vere e cila në etiketën e saj do mbaj në etiketë për vjetorin ose 100 vjetorin e shtetit shqiptar. Unë doja t'ju rikujtoja gjithashtu se ky emision, si gjithmonë, ritransmetohet në fundjavë. Por në fundjavën e ardhshme, për arsye të programacionit, do të kemi një ndryshim të vogël. Emisioni nuk do të ritransmetohet si gjithmonë ditën e shtunë në ora 6:00, por ditën e diel në ora 4 pa çerek të bazdites. Ndërsa takimi ynë i ardhshëm, si gjithmonë, do të jetë të hënën e ardhshme në ora 22. Natëm.